Ky emision mbështetet nga Nuk ka dyshim që është një vetur që dominon çdo hapësirë ku ndodhet. Kjo për shkak të pamjes fantastike, performancës motorike, dizajnit e teknologjisë. Në Drive Zone sot prezantojmë veturën sportive BMW M3 Competition. Kjerë është M3 Competition, MX Drive, dhe me thonë që është me 4x4 dhe del me të mërontat se herdush. Dashëria për BMW ka lind mes babës tem, që pi që jam i vogël ka pas gjithmonë BMW-ja, edhe ëndra jem o kon me pas një M3-sh, pi që jam i vogël. Por përse vendosi të ketë pikrisht këtë model? Jo kon të këshir me mërë një kartë 3, em se o kon ëndra jem që gjithë të shparza, dhe e pas një M3-sh, X-Drive edhe AIK, e pas në garajt e provova edhe më bindi që është kjerë për mu edhe masë jam kogja i ri ke zgjedhja perfekte për mu. Kjo nuk është vetura e pare ti e markës BMW. Para këtoj kom pas një 640 diesel që e kam alo 2015 facelift dhe me thonë, edhe ato jam marakli, e kom ndreq me spoilera, e kom ullë, fillën e matë moja. Rehati në vozitje, sigurit të lartë dhe adrenalin, një kombinimi veçant për ata që pëlqenjë shpejtësi. Me këtë vetur nuk mërziteni asë njëherë duke vozitur. Por asena është komforti, se në qëse se përdor në sport, është shumë shembull si një treshe normale. Është lezetshme, vozit shumë lehtë, është komode, është për këta senet. E tani që e bën veçantë është me çit sport e ndron personalitetin këtë. Do më thon bëhet si go-kart. Kur e çan sport bëhet shumë e egër, do më thon edhe forcohet kerrë, në amortizera, në volant. Nëse atë tani e ki setup që çdon ti më bën, që është për 70 kere, mund është me forcu kushnicën, plot sene mund është me ndryshu, edhe bëndë shumë i egor i shpejt, ushtimar, ju rritët. Por sa është shmimi për një të tjilë? Këtë kërë kom përësin shtator, dikon me kompjotere kom bo konfigurimin e kjerët, dhe me thonë 150 ofër 150.000 o bojke, po tash me zbritjet firma o këte mesene o kupënon në baba jam, ka dole ofër 122.000. Sa për këtë servisit, do me thonë, vesh një servis që akon bo, e kom pagu 350 frank, servisin mas 2.000 km, do me thonë, që akon ndru filterat edhe ullën veç, ka kushtu 350 frank, se e ki 10 vjetë servis papare, do me thonë, punën, edhe 3 vjetë garancion. BMW M3 Competition ka një motor 3.0 liter twin turbo, 6 cilindra, gjeneron 510 kuaj fuqi dhe forcë tërhecëse prej 610 Nm. Do më thë, më raklin nga oras jam, se e për asen është siguria e vetës. Në Shvejtësi e kom provu, se normal, mësë më pas provu se kësha më rejme në heqë, po kësha më e kërën që e kom pas për para. E kom arrit 250 maksimumin, edhe
ma shumë se këm provu vëllë. A hecë kjo ma shumë? Tasha është për momentin e blokume, po për të ardhmen me në imeq bloku. Valla ndryshim ka, në gjdo rrot ka 1.5 cm distancera. Lajës njetë onash, jëmë përësit edhe jakëm në masanej, edhe lipin për para. Për ndryshime që kam e ardhë mas garancionit, dhe me thonë një stage njësh, ma shumë jo se është kogja shpejt edhe datë. Për tjera estetike, një parfil në matmoja, me ullë pak, edhe s'ka tjera ndryshime që kam mendë me bërë.